Përshëndetje miq dashamir dhe të gjithë ju adhuruës të emisionit Një jetë në një orë. Kemi kaluar së bashku javën e çlirimit të Kosovës, ditën e çlirimit të Gjakovës dhe bashkarisht jemi përpjekur që të sjellim ngjarje, kujtime edhe mund të themi momente nga më të ndryshmet të cilat kanë kaluar bashkëqytetarët tanë. Ndonë se java ka filluar e re, por ende jemi në muajin qershor, ende jemi në kujtimet e luftës, kujtimet e fitores, momentet nga më të ndryshmet që kanë kaluar qytetarët tanë. E iftuar i ditës së sotme pikrisht përmes fotografive do të kaloj në retrospektive në ti, me që ndonë se nuk ka vite shumë, por jeta ati e ka kalitur në dimenzionet të ndryshme. Ishte ushtari ushtrisë çlirimtare të Kosovës, pastaj kaloi në trupën mbrojtës të Kosovës. Pas këtij institucioni kaloi edhe në forcën e sigurisë së Kosovës dhe krejt në fund edhe tashmë në këto ditë kemi si drejtor në njërën nga drejtoritë komunale në Gjakov. Mirë se erdhe zoti Haxhisediu. Faleminderit që u bët pjesë e këtij diskutimi. Faleminderit edhe juve. Mirë si u gjeta. Përshëndetje për qytetarët e komunës së Gjakovës, stafin e juve dhe juve zonja Eldita. Edhe urime, dita e çlirimit Gjakovës nesër vjen, po sa të folim. Urime edhe juve, urime gjithë atyre që kanë kontribuar edhe gjithmonë në muajin qershor duhet flasim, të evokojmë edhe të kujtojmë gjëra të bukura. Bashkëqytetarët tanë ka vite që ju njohin si udhëheqës në drejtorinë komunale në Gjakov. Ndonëse ju keni një të kaluar tjetër, ju keni një të kaluar që lidhet me luftën, me heroizmin, madje dashurinë, madje jeni dhe familjari dëshmorëve dhe kjo na bën të kuptojmë se keni një kontribut të jashtëzakonshëm në këtë segment. Sa është rëndësishme liria për ju? Rëndësishme liria është për çdo kënd, është shumë e rëndësishme, është shumë e çmueshme, po na që kemi kaluar për një periudhë më herët, domethënë unë jam 66, me një farë qetësie mas 74-shit deri në 81-shin, domethënë 81-shin domethënë veç kom sa kom filluar shkollën e mesme, veç kanë fillu që rregullimet, do të thotë vitin 81 demonstratat më ndaj nga Burgosin profesorin e gjuhës zotërin Muhamet Rugova, kemi pas profesor të mirë, mas ndaj pej aty e mrapa, do të thotë nuk ura atu. Mas 89-shit e mrapa edhe më tepër, do të thonë nuk kishim siguri në lëvizje, nuk kishim siguri me shku dikon kur ktheheshim te shtëpia ose kur shkoheshim me safër e pyetshim çu shkalove, a më erdha, a më pështove pa e marr ndaj terren, ndaj se kështu gjatë komunikacionit pa dënime nuk shkojshim, se kisha vetëm jetë, pa dënime nuk pështajshim, po edhe pa nëj dishka tjetër të në matë rronë. Mas në erdi dhe i të lufta me ato pasujat e vetë atë rronë, dhe në thotë me në gjithë prit liria, dhe në thotë liria është prit me të modër për i gjithë. Zotit Sidiu, ne kemi zgjedhur bashkë disa fotografi dhe për dëshirën e shikuesve tanë do të shkojmë njërën pas tjetërës, duke evokuar edhe duke u përpjekur të nxjerrim fragmente për cilat konsideroni ju se janë të rëndësishme dhe doni t'i ndani me shikuesit tanë. Do të Lucia Regjint na sjell fotografinë e parë, që një fotografi interesante, e bukur, kronologjikisht e ndjekur, a? Po, veç pak rënditje, dhe më thonë e që kësë mi pa qenë ma majta ze para, të me ke edhe feseke, po mirë, po është ma... Tri simbole interesante. Po, e ushtri çlirimtare të Kosovës, dhe më thonë e kemi bajt mas shkurt, po ma krenar jemi me këtë emblem, se dhe më thotë me këta kemi bo luften. Mas në inaj me trupat mbrojtëse të Kosovës kemi bo tranzicion, na dhe më thotë e kemi pas misionin me intervenu në situata krizin, situata natyrore. Kuptore. Dhe më thotë po, mas në inaj me kalu në ushtarak, në forcen e sigurisë Kosovës, dhe këta që kemi edhe vazhdojmë. Dhe më thonë kom kontribu në që ke, në temeke edhe në feseke, dhe në thotë ka qeni për ju dhe gjatë për me dhonë një kontribut për me ardhë një ushtri që e kemi barë. Sa ishem këto tri simbole edhe besoj është një farloj ndjesie dhe krenarie bashkë? Po se cila e ka atë vlerën e vetë. Po thamë këto dy dhe me thonë e para edhe e treta pak ma transishme, kjo temeke së fonë transitore, dhe me thonë kaluse. Populli shqiptar gjithmonë ka luftu, mirë po nuk e ka ndërtu shtetin. Do të thotë pa ushtri nuk ki garantim, do të thonë... Dhe forca sigurisë së Kosovës e dëshmonë këtë. Pa e pas forcat armatosëra, shtetin nuk mundet mu garantu. E kështu që masi është përfundu ushtria Kosovës, është forca sigurisë Kosovës, do të thotë
gradualisht do të rrisim edhe kapacitetet edhe armatimin, kështu që duhet të balancojmë forcat me tjerë në rajon, atëherë ne është siguria më e mirë. Ti ke pas fatin me kalu në tri këto uniforma, me i vesh të trija edhe me u betu para të trijave. Interesante besoja, eksperiencë bukur. Po, është eksperiencë. Ma spore, do në thëtë, ma e para e ushtrisë lirëntore të Kosovës, kjo ka qenë, do më thonë, një betim që e kemë bërë për me shliru venin. Do në thëtë, një betim me do emocione që të ki me kalune për një periudhë të luftës shumë, se këto dy tjera të pak më të leta, do në thëtë, jenë poqe. Edhe kjo pëse përgatitë gjithmonë për luftë, ushtria përgatitë për luftë, mirë po jenë poqe. Ato të ushtrisë lirëntore të Kosovës, drejt për drejt, do në thëtë, jemi betu në luftë. Dhe kjo është për ty shumë e rëndësishme. Faleminderit, pas kësaj fotografie të bukur që e filluam këtë diskutim, do të kalojmë te fotografia që na flet për shkollën, atë ku nis gjithçka. Është fotografi e na kemi bën me mësim të kombinuar klasa e parë dhe e tretë, atëherë se kemi pas nxënës ajo shumë. Më thot pësusi por është sa drenuza aty, na bashkë me nëzonë, dhe thot unë jem poshtë në këtone në Knejnaj, dikun por e kom edhe vlaunë, se kom në klasë tretë. Para me e... Dhe më thonë se kishë të mësim klasëve të kombinuara. Po, të kombinuara. Dhe është dashur, po. Vitin 72 kom fillu klasën e por, në 73, dhe më thonë kjo është vitin 73. Qarë mbanë mendë nga klasët e asaj kohë, që ndryshoj me klasët e ditëve të sot, me por besoj që dashuria për mësimin si ishte. Po, atëherë dashuria për mësimin ka qenë ma e madhe, jemi gëzu kur kemi shku në shkollë, se aty kemi marrë dije. E tash për shembull dijen ma tje për mujë mi morë tash edhe për mes mjeteve sociale, do në thotë kemi ku mujë me shpalëth dije. Do të në shkolla ka qenë një vetë mi burim, e vërtet. Atër s'ki pas ku merë vetëm në qato libra shkollore dhe pej mësim dhanzve që kanë ligjeruet. Po nga mësusi se mësusi din me qenë ikona, model, të nxënësve të fëmijëve, mban mend diçka nga ajo periudhë? Po, dhe ndonjë karakteristikë të tij? E moj mend se është kohën edhe mësues edhe vendas. Do të thotë gjithë këta nxënës janë vendas, kur një nuk është i diku tjetër. Do të thotë mas klasës 5 kanë ardhur edhe pej fshatit Shishman edhe Nes. Do të thonë kemi pas 3 fshatra. Ktu krejt janë fshatit Cumëliç. Do të thotë e para edhe e treta. Do të këta janë unë jam këtu në Çosh në atë kondin tjetër në kond vllau para me e Çosh. Bukur shumë numri po në dëmëve. Do në thotë mësus i urt, mësus i mirë, mësus do më thonë hapat e pari kemi marë prej mësusit sa drej. Do thotë edhe vendas, edhe i urt, edhe i mirë. Mirë, kemi, janë kujtimet mira. Pak që ishte vendas, është do ashtë me qenë edhe pak më i kujdeshëm në orë të mësimit, sepse ju do të raportonit, ha? Po, raportoj ke edhe plus... Ose edhe mësusi për paregullësit e juja. I ka po, prind, të i ka njoftu e po. Matyri. Kalojmë të fotografia tjetër, shofim e... Këtu bashkë me bashkëshortja. Bashkëshortja juaj, me cilën keni sa fëmi? 4 fëmi. Më folj pak për jetën bashkëshortore. Sa ndjeni i plotësuar në mënyrën se si i keni kaluar gjithë këto vite bashkë? Po pej vitit 90 jemi martue, do të thotë kemi kaluar në për një jetë mesatare, do të thotë një jetë as të me luks të madh, po as me ndaj varfëri. Do të thotë kemi pas një jetë fal prindit, do të thotë prindi jon pej vitit 70 ka shkuar në Gjermani me punu. Po. Kemi shkuar edhe na të gjithë, po jemi kthyer mas ndaj nona ka dashur të jemi këtu. Ajo ka pas o kon fëmijë vetëm edhe në babën e vetë ka pas, ka jetuar një kohë të do t'jem të vlau alë sajnë, dikur mas nëjnë ka kalu shumë kohë me neve. Edhe jemi këthy, do në thonë, mos mu mbyllë shpia, se baba ka qenë i vetëm, do në thonë edhe ishë mbyllë shpia dhe o këthyje. Ne kemi qenë 8 fmi pej prendve, po, pej fmi, unë jemi 4-ti, pej fmive, do në thotë edhe vlau që është vra, është dëshmur, është i fundit. Do në thotë 10 vjetë diferencë mas meje. E kështu që kemi jetë të mirë, në fëmijën e parë kemi pas djalë, dytin vajzë, mas nëjnë e treta në galinë në luftë, do të thëtë me datën një korek bashkë në flakën e luftës në Smolicë, do të thëtë nësë këmujtë me që grunë me prunë në spital me lindë, po ka lindë aty, kom shku, kom orë një doktor Bedre Beqa, jo është vradha i në luftë, rrasa e kom qubë, lëmë tha unë nuk mund, a tha kur gjo me i një mu, pa konë salë të pras, atje në salë, në për spitale, ma shumë mundet me të jasistu një femër, atë një që ka lindë, dhe ashtu, vesh nga kur shku me gjetëm kesh lindë, po,
në Galinda Javaj Luft, dekdej në me dy gosh mas ofanziva, unë e paradurve dhe kja dhe krejt tjerët kënë qenë ushtarë, kërë e këmë përcjel, ma tonë Shqipëni e këmë qitë në Zogaj. Në Zogaj, pe Zogaj në Baranca. Besoj e vështirë me u bo prind. Ajo rria i tret, edhe një e kemi fmi mas luftet, dhe në thëtë edhe ata djallë, dhe këta fmi kemi 4, po kemi një familje të mirë. Fa, kemi, për kundër asaj martesës së shëndetshme, të suksesshme, të fëmijëve dhe të gjitha. Çfarë mësove nga kjo grua, nga qëndrimi me këtë grua? Sepse burra din ti kanë ato egot e veta se gjithmonë kanë mirë, gjithmonë kanë të drejtë. Kishte zonja diçka që ja morë dhe fillove ta perceptosh si diçka të mirë për veten tuaj? Në mesin tonë na kemi jetu pak meshkujt, kemi qenë pak ma. Po, mirë po, unë jam bukur i qete, jam bukur, unë menaj në atë temen që jam bukur i drejtë edhe në familje, dhe pse dhe këderin luft kemi jetu edhe në bashkësin, bashkë edhe me vlazen edhe me prind, deri kanë vdek, do thot nonën prape, kom, baba më ka vdek 2016, nonën e kom prapja tanë me mundën, të atë jam i pranushëm, atin kom qenë i pranushëm edhe për fmi, edhe për prind, po edhe për të vlaznive edhe tjerë. Kështu që mundohem me dominuar atë çdo raport tash edhe. Po. Sepse ti duke qenë me uniform, je përpjekur me qenë po aq autoritar, sepse uniforma sikur të arrit pak atë egon, e ke përcjell edhe në shtëpi? Jo. Dhe më thënë, gjithë shka kam betë më brenda uniformes. Edhe pe uniformes jam bukur i maj qeta, dhe në të nëzatë, edhe pëse kom pasë role udhëheqëse, role komanduse, dhe në thëtë kom gjetë gjuhë për bashket, dhe më thënë e kom përdorat metoden që une ju mënu mi gjetë me bashkë me kolegë. Faleminderit, kalojmë të fotografia tjetër, drejtor, shofim se ku në cilën periudhë do të ndalojmë periudhën. Je këtu me vlaun, apo? Jo, kjo është dhëmër, burri i motrës më të vogël, që është edhe është në koshare, dhe në të shien ata drojnë, kjo është i fshatit koshare, kjo është e para luftës, dhe në thëtë e para luftës e arunis, dhe ne shumë pak kemi fotografi të para luftës, edhe pse kemi pas shumë fotografi, mirë po shpia është djegë me krejt që ka pas. E nëjë fotografi që ka është e paralutës është e ardhë në pejtë diku tjetër. Do të imaginoni të aso kohë që kjo kosharja e atëhershme do të bëhi në luftën e fundin ndër më të famshme? Jo, nuk e rëmë. Jo, kalujmë të fotografia tjetër, interesante. E, ku jemi? Këtu jemi me... Po, këtu jemi në Ratish e Epreme, aty e kemi pasë bazë na, ne jemi konë piken ma tafër me kundërshtarë, dhe në thotë me është pozicion ka Irzniqi, dhe në thotë forësat kundërshtare janë konë në shkollë të Irzniqit, ne jemi konë me një shpi e parë e Ratishit Epreme. E kom kjo shpi mas ofanziva, dhe në thotë është e kalënë, në veç kemi bo pastrim të sajnë edhe kemi për me bo me ambientu, me najnë të antë, me thonë, e kemi bo një mirë pastrim, kështu që kemi bo në i renovim. Sa përpiqëshit që të gjeni një vend të sigurt, pavarësisht daljes në teren, prapë këthimi për disa orë, të pak të në aty ku do të ushqeni, ose ku do të bëni ato strategjit e luftës, që t'jeni të sigurt? Logika nuk e jepë më konë aqë ofër sa kemi qenë na. Logika, dhe më thonë, regullat është arabi, nuk e jepë, mirë po lufta u konë luftë, dhe na kemi pasë, kemi rezigu, kemi mojë. Edhe një pozicion i kemi pasë do ushtarë, ma për para në nëjnaj, ani këtu ku u konë komanda e brigadës. Këtu është një pëj ushtarakve të brigadës, një trene është Aligec, aja anajnë majtës, në mes është në imë Maloku, në djathës është Ismet Ameti, komandant i brigadës, po është është Zeqiragjia, kanuni, e kurse në këtë pjesën tjetër jam one me një uniform e përzirë është, me tesha kjo gjemperë Gjerman, po ushtarak i ka flamojt Gjerman, edhe kjo pjesa e varës është e kom pasë pistoletën, dhe në thotë dvarënë. E pse bënte që ushtarët u që kësë ta kishin edhe këtë uniformën me këtë anë mungesë, do më thënë? Po kjo është konë përse kuha eftafte, ma e nëzhetë, për shemëll të kjo konë bluzë, ma bluzë gjemperë që shmi thonë, ma e nëzhetë, plus kem pasë jakënë, për të jemi konë të
e kemi pas të bane si zyrë aty ku ju kemi jep detyra ushtarëve ose kur kemi bo plane sa kemi me vepru, tu është si Sa është si zyre. Vështirë në ko lufte me kriju strategji për një, ndoshta një betej, një luft, një cak, a shkon gjithë qka si pas planifikimeve? Me i pas mundësit logistike, planifikan. Logistike, plus asajnë e personeli që na edhe gjatë truvat mbrojtës e Kosovës, atë të forcës e sigurisë Kosovës, atë kjerim personel, burimet njërzore. Do të të aty edhe komponuë. Kër e kishë personelin, është në randë të parë. Mas nëjnej vjen edhe tereni me njovë, do të të duhet me vëzhgu shaki, mas nëjnej përgadit operacioni që është me bon, logistiken, do të thonë me shka ki me vepru, gjitha këto shkujnë krazë, kër i kije mundësit për me vepru, ma letë bon planet. Mirë po, kur nuk i kije, atëherë nëjë është problem. Në gjdo operacion ose në gjdo situatë ma të rrezikshme kur kohon, nuk kemi qu ushtarë pa kohon edhe vetë. Në struktura komandët, pa kohon edhe na vetë nuk kemi qu ushtarë, do të thotë jemi kohon edhe vetë në propozicion. Ose kur kemi prit në i rrezik ma të madhë, do të thotë këtu mungojnë edhe dërvesh të iri e sa të lata, plus tjirë ranë, do të thotë gjithë mund kemi qenë të portë atje, kemi ndalë në pozicionin ku o prit me në sulmuje. Në atë pjesë tashtë ku thashtë të shkollat e ishdinqë, se pjesë atjetër ka qenë kanal. Dhe më thonë kanali ujë që bjenë në liqenin e Dugagjinit tashtë. Kuptohet. Mirë drejtor, faleminderit, kalojmë të fotografia tjetër. Edhe kjo është ndimen, në ratisht, afër ambulant. Qëfar loj arme është kjo interesante, duket? Kjo është, po, ka raketë në brana që e zhunë, është osë o therke, nuk e di prodhemi ku i të konë, nuk kemi pasë shumë kësa. Êshtë e ka një prejë bukur të madhe dhe bukur të sukses, në mu nuk më kara me gjujtë pe i kësajnë. Po se jëmë konë edhe në ish Jugoslavi, edhe jëmë konë në aeroport Zagrebit, aty këmë për cilë edhe armët kundra aerore, edhe aviacionin, do më thonë e për cilë që me kishim këto të paktit NATO-së dhe të paktit Varshavet. Në artilleri kundra aerore jëmë konë, po jëmë konë e skuader ndërlidhse, do më thonë e komunikimit që punojnë. E këtipi armë, sa do t'i ndimon të ushtarëve këtu, nëse do t'kishim më shumë, jo vetëm një të tjilë? Me pa pas shumë kësishne, po edhe do tjera të kraj që këmonë edhe ma dvugle, edhe ato me pa pas mjaftush me bëllë na, nuk këshim pas nivoj natën me në një mu. Në të me pa pas orë ma tebre, se tashtit për me prish një automjet blindun, të tanku me shku nuk prishet me një granat health kraju që e gjujmi, po pa e godit me një 4-5 copa, 4-5 projektile. E tashti me godit 4-5 projektile është edhe problem. Edhe duhet me pas, mirë po, edhe duhet me pas se ish Serbia, ish Jugoslavia. Luftën e tretë ka vonë mrena territori Jugoslavisë në Tena. Pak në Slovenin, pa logarit Slovenin, se pak Slovenin, Kroaci shumë, në Bosnë edhe ma shumë, mas në nëjnë orë Tena të përgaditën. Asë një herë nuk e kalon një tank, automjeti tank, se tash për shemull tankin, nëse atë shë një story në që është me mitralez, ka mitralez, nëse ja vret, do të të atër ajo për përkomësëri nuk ofert e oftë, ajo godit për shemull e objekte ose co që malerëk, ofer mund është mi paralizu një farfurme nëse ja e kështë një story në din. Mirë pa ajo, tanku nuk e qëjke po edhe ka dy transportera luftarak, do të zonë mjetët blindune, pora edhe mrapan. Në teritorë, se në pjesën të në ka mojtë kufinin, dhe të të mënu gjithë mi mojtë kufinin edhe ka mojtë kufinin. Edhe tanku ka qenë bashkë me dy transporterat poran e dy mrapan. Edhe ata të blindun, edhe ata me mjetet të mitraluzat të mdhaj. Andijet më i sigurt ushtari kur ka afer vetës një tip të armës si që kjo, si është kjo? Po, shumë më i sigurt. E andijet i dopsuar kur e shesë se e ka vetëm një, nuk i ka më shumë të tila? Aty është problemi, se armat të monë, të mbronë, edhe në pozicion kërë je i pozicionun, mbrohesh, kërë e shesh që është reziku të i kalu, dhe nësot mbarohen edhe ato kanalet tërheshqë, strategjia që duhet edhe me tërhek ose duhet mu vra, në atë betej, ose duhet mu vra, ose duhet mu tërhek. Na kemi pas problem, se këta kanë pas makineri shumë madhe, shumë blindune dhe kanë najtë gjithë mas pare të tyje rrej, që më thonë, me artilleri,
Masa në ne me mjetet blindune të jartë për mi, të ne do në thate, na me këto mjetet sa kemi mujtë kemi gjujtë, me në gjithë jemi gëzu kur në ka ardhë një armë që mujtë me dalë me vepru me ta. Dhe në kur kuptonit edhe Smolica ka qenë epicendër e dorëzimit dhe pranimit të armëve, apo? Prej si jemi angazhuar. Si kur gjithë shka të ka njësur, antë e punizimit, se ka qenë ngurlitëse me kufirin. Po, jemi angazhuar ilegalisht. Ilegal. Edhe kemi qenë pika ma ofër të në thotë me kufirin. Me pjesë ku kënë pjesë ma letë e kalushme, se ka kufi Kosova shumë, po ku ka qenë ma letë e kalushme. Edhe pej si kemi fillu, jemi kënë një ekip, mas si start një ekip, mas anaj në i krejt jemi mobilizu edhe veç kemi prit a ka orme me prumu, dhe më thonë sa që s'ka pas orme atje, orme ta në Shqipni i kemi ble, i kemi ble pe i njerës dhe kur janë suj depot, dhe më thonë i kemi ble. Ble me orme dhe u bo lirë, ka 3-4-50 marka, se marka atër ka pas, mas në i nëjmë nësi a ble në 4-50 cëpa dhe 15 majt t'i ka falë. Po mas në jenë e si fillu në mobilizimet në prill, mas me të madhe, mas vrasjes, mas sulmit në familjen jashoraj, njerëzit dëshin tonë më armatus, edhe orëm s'ki shëgu me marë. Si të urrit po, kërkesat për armatus. Mas në jenë e shku në individualisht vend banimet vetë, atë në po. Ty shku me ble atje dhe rritën qmimin edhe u bo problem. Sa unë dhe një armë po. Pastaj, nga 50 euro? Gjithqysh, do më thonë 200, 300, do më thonë pushka automatike, po voli për pushken automatike, okre 4-7 që okon, që ata si o ble ma shumë, ka shku mas nëjnë e rritë në qmimet ndryshme. Mas nëjnë e kemi kërku mjetet tjera, kemi pas edhe kemi marrë dhe mërtoj, thirit është armë që ka një bazë pushtë, edhe nëhet në shkallëzim kështu, edhe mushet prej snatit kështu me dorë, aja e ka një eksplozivë edhe shkon para balë të renë. Në thot, më shefet, kemi bolla asa, po 64 mm është i vogël. Në thot, mas nëjna kemi bo dikur edhe një 82 mm, mirë po me pak se ato prej edhe ato dofke me shkimi i bartë ose me kuaj. Me kuaj kërë i bajshim më honë pak ma mirë, po shumicin e rast të dofke me ngarges me shpinë me bajtë. Kështu që tereni ishi i vështirë i thyshëm me prunë, a kurse me një urë betej u argjajke. Po, me një urë betej u shpenzajke, këta kanë pas mjetë me kamiona, kanë partë sa kanë mujtë. Do më thënë, ata nuk e kanë pas këtë problem, që e keni pas ju. Se kanë pas problem, ata kanë pas të krejtë Jugoslavijës, armatimin të ishë Jugoslavijës. Po, kalojmë të interesant këto fragmentet e juaj, a? Drejdo, ku jemi këtu? Edhe këtu është njëjti objekt, aty i ndrunë, dritaret janë me plastik të mbyllëne, dhe në thëtë për me si janë konë djegne, dhe nuk janë dritare me gjam, janë me plastik, kështu që rregullune një për në gjendje luftë, është shumë tavolinë e mirë, vanë e mirë zyre punës. A të kujtuo që parë ke qenë duke vërë këtu? Po, ku e di, jëmë konë të shkru raport ditës apo diçka. Qëfar ka ndohë? Po, raport ditës apo diçka. Kemë për cilë, po situatat e luftët në kanë cu, kemë hupë materiale se kemi pasë për cilë, në kanë mësu shumë, dhe në e maloku edhe gëzimë të sreni masanajna i se si me punume. Sepse në e maloku kishtë përbojë në ti në luftën tjetër? Po, në e maloku është konë ishë ushtarak i Jugoslavijës atëherë, ka kryi fakultetin e në Zagreb, dhe më thonë akademi. Po sa ishin ato përvojat përshtatshme me kushtet e juja këtu? Aty është problemi, dhe më thonë edhe ajë morali ti në ka pas për me punu, për me vepru, se një ushtarak kur përgaditet nëse nuk ka, se tash gjatë mas në i gjatë luftës që i kom bo, nëse nuk kom me shka me vepru, ma jepi një detyrë, nuk muna mi kry. Në thotë, ma jepi një detyrë, mi kry që detyrë, i thonë po, bimi qëto kushtet, qëto kushtet. Vërtet. Paj pas kushtet. E kalojmë të fotografia tjetër, drejtor, shofim se këto fotografit me uniform, ja këtu një betim, apor që përgatitje. Prap, është jo, na si njësi, na jemi konë brigada ma disiplinu në ndukajgjen. Pse të në njështë? Ma, na s'po shkaj se s'di, se nuk kemi pot, dhe në thotë edhe reshtin e mëngjezit në luftë e kemi pot. Kjo është bo reshtin e mëngjezit gjdo ditë. Dhe në thotë kjo është një pjesë e djegne që e ka pasaj objekt për lehme, asha o konke nuk e di. Na e kemi pastru, i kemi jek ato pjesë të djegë që a kemi mujtë edhe këtu rështajshim për poran. Dhe që farë nën kupton të ky rështim e nxesit? Rështimi me nxesit, dhe më thonë, u rështajshim gjithë të shtartë edhe aty i mërshim edhe detyra që me vepru gjatë ditës.
u adon dhe komandanti. Po, njësi tjera nuk e dija e kanë bosh dhe ditë, na kemi bosh dhe ditë. Cila ishte kjo brigadë? Si e kishte emrin brigada? 134 Bedrishala. Bedrishala, po. Dhe komandant? Komandanti e Grën Rama, po komandanti është kon plagos me njëherë. Dhe më thëtë, është plagos para se me u formu brigada. Është plagos para se me u formu brigada. Mas në i gjatë asaj plagos, është bo komandant, dhe një shku bashkë me Ismet Ametin me 28 dhe tërë. Dhe mandi ka kalu Ismet Ametin? Me morë furnizim në Shqipni. Atër me 4 janar u formu brigada e 134 Bedrishala, kër jemi këthy na, unë jom këthy, se kemi ramen i prit në babajt bokës, mas ne jemi shkua nejnej, këm nejt edhe njën në 7-3-4 dit, mas ne jom këthy në kënejnej, smeti o shku poshtë mu kontrolu, se gjata dhe i pritës është rëzua dhe kështë kriz, di shka një brinjë, dhe këtu nuk kështë në kukës, në krumë, nuk kështë aparaturë mjekësore që mu kontrolu rëndgena ato me po, është ku atje, unë mas nëjna jo në këtyja, jo këtyj ma vonë. Kër jo marrë të agroni, për më thotë, ta unë jo qështu e kemi bo për brigade, në jo në komandant, ti e zavendës komandant, ta dhe logistike në ki me bo, se nuk më ishim më ndo atëherë, se s'kishim edhe numër të madhë, mas nëj, shku ishim ty u plëcu, shtu dhe pas ke marrë detyrë të madhë, ta shku komandant, të komandantit duhet më shku dej nimi, numëri i brigades, edhe duhet me pas kujdes kur, ku me siguru me najt, ku me siguru shqim, ku me siguru armatim, ku me siguru gjitha këtu dhe u dëfke më bo, mirë po në bazë kushteve veprajshme. A ju ka flejt najherë a i sikleti që këto prita që i keni pas më armikun, kanë qenë gjithmonë të rastësishme, të inicuara për i dikuj tjetër se ku jeni ju e ku janë ata, apo ata kanë pas njerëzit e vetë, të cilët ju kanë përcjellur juve. I keni menduar ndonjëherë këto situata? Kur keni rënë në pritë, si ajo që e thatë më herët? Sepse sikur në opinion, kjo fjala pritë më nënkupton edhe në prapavit diçka tjetër. Po, e prejkë e këta, po është nashka nashta si shakë kujtu me i full, në pozicionet e luftës dhe më thonë levizja, që kemi bo levizje në me shku në për teren të pa kontrolun, që na se kemi pas në kontrol, në më thonë ma e rëna. Ma e pasigurta. Kurse në front e formën vijnë e frontit, e formën istikomin edhe vepran. Po, edhe kjo është mëkon me rana. Do thëtë, na kemi levizë, na kur kemi shku në dhetur, okon një shtrejse burës, temperatura okon diku përmi minus 20. Okon një shtrejse burës, tu ja 10 cm, 10 cm s'ka pas ma shumë. Edhe kemi lonë gjurëm. Nuk po tham që edhe nëjë kush nga kanë njëftu, se këta i kanë pas shërbimet edhe anëjnë, këta kanë pënu, i kanë pas shërbimet. E u pa kajtë zemra nëjëherë, po shprejnë a kështu ma... Po, ta i kanë pas shërbimet. Neve me levizë dhe me shku me prejkë në për shpija, me pytë ku ka forca se ku ka pas banorë, se pjesa e rejkës keshe mas ofanziva nuk ka pas banorë, pak ka pas nëjë konë, edhe e ke reziku edhe atë familje, apo që dikush, a ke pa dikën, dhe më thonë e ke reziku edhe s'kemi mujt me shku me prejkë vetëm në për njerëzit njafshem, po, në për njerëzit njafshem edhe shumë sheft. Dhe më thonë mësë mi reziku, se a mure e shërbim, asë mure e shërbim, mu vrej që i e shku aty ajo familje vishë e kapsu. Po, në të po. E kemi levizën e për teritore pa e ditë, mirë për nata o kone jo në ditë aty në. Nata jonë, ase natën kemi levizë o konë teritori jonë, edhe kemi njofë teritorin të jonë, po... Dhe armiku natën s'ka levizë? Jo, ata s'ka levizë. S'ka njofë teritori? Kur natën s'ka levizë ata. Pas këtë pas një pjesë, mirë të funksionimin. Nata jonë, po dita atyne. Na edhe mas ofanzivës, dhe më thonë, nuk ka pas, asë të një javë, nuk ka shku që kemi nejtë, po ardhë në rejë, konë së më litë. Dhe më thonë, o me gjujtë në ta, o me mas ne kemi morë mina kundraj tankeve, të në tëtë se minat kundraj tankeve nuk janë të ndalune, kundraj mjetëve të blindune, a kurse minat e komësërizën me Moraveshën e Otavës janë të ndalune, nësë qemi konë pjesë e Moraveshës, po nuk kemi vendus, a kurse ona kundraj të konë pjesë e Moraveshës, edhe ka vendus, kemi njerëzë edhe sakat alaqe që janë lënduve. Kuptohet. Ma e randa ma e fështira o konë levizja, qarkullimi, të në tëtë për furnizim, kështash që e kemi bona shumë shpesh. Interesante, kalojmë të fotografia tjetër. E këto jenë përgadit për me shku e kënë diku data 26-7 dhe të orë 98. Një që që fulla o një shtrejse e burës. Jemi shku në... Një tip tjetër i armës, ha? Një Jablanicë me shku pej
asajone sa atje se tash koridoret tona veç ishin në mbyllne. Që e fulla, jemi shku për me shku edhe jemi vesh në tesha civile me prun uniform këtë vi prat. Dhe me thonë, vesha civile edhe jemi shku, kjo është orëm veç që kombo fotografi, kjo është një snajper shumë e mirë, është modern, është e kalibrit madhë 12.5 mm. Është 12, ka 12.7 dhe dëmaj kjo kënë 12.5. Kjo është e kom përdorë, kom gjujt në ta, si pas me jemi po një sukseshëm, po nuk e kom po një nëmi pra e kësha e kom po, po këta e kom lonë, e jom shku e në Shqipni, në me të digun një nërë është jenë vra një dy shok, njëni me këtë snajpira, kënë, që e vra një shok i brigades, po janës dhe qanit. U vra pëse nuk arriti ta... Qel ukaj edhe zef, në hupje e një tjetër. Do më thonë edhe me këtë armë që duke e sofistikuar për dalim prej atyre tjerave, nuk ja doli. Jënë vra me një pozicion, me një rrugë, dikun këta e nshku të i levit, i qarkulluje edhe jënë vra, se pej pozicionit me gjujt për i kësojnë nuk vritesh, do më thonë se mund është me gjujt për i pozicionit lërë, 200-300-400 metra, do më thonë kjo ka distancën shumë të lërë. Interesante, kalojmë të fotografia tjetër, sa fotografi interesante, drejtor, ku jemi këtu? Kjo është e ma hershme, ardhja mas ofanzivave të gushtit, do në të tjemi ardhë, janë ardhë agroni komandanti, agroni i dërvishi edhe esati ma herët, këtu jemi nëllën e kom pritë dikant të familjes më ardhë për Gjermania atje, mas në jemë ardhë, unë jam i pari, i dyti është flamërim e ri. Punën në polici, i treti është Ismet Ameti, komandanti, dytë ta janë dëshmurë. Në të të Sejdi Rama është e kumpas edhe kujshi edhe gjeneratë, kjo është me Agron Ramën ma tafërt, në të të edhe Enver Dobrej i Cara Bregit, edhe kjo në fund të luftë dhe vra. Sejdi Rama vra me 29 janarë me Agronin, kurse Enver Dobrej diku qitashe ka pasë për vjetërojnë e rëngjët, edhe kjo kanë shumë luftarë. Si është me i humë shokë të në luftë? Paj, në humbja apo kështu që më mënen, kur i humbëshin? Kur humbësht shoku, do më thënë. Me të thonë, pak kush në ka besuë, neve shumë në u kanë dhimët. Mirë po e kemi vazhdu, e kemi pasë moralin e fort tuti që nuk në ka upë kur gjonë. Më thënë, se që tu e frika në luft nësë humbët moralit? Me mente të ranë a janë konë, shumë, e kemi në u ka vra, e kemi vërës. Ne kemi pasë dhimët ma dhe shumë. Mirë po, mas anajnaj, mas pak kohë kemi vazhdu që këthuti nuk kovra kërkosh. Në më dhëmë, kemi vazhdu të tje. Jemi mënu sa ma të e për me morë hakë edhe për këta. Ajo ju ka fort fundo është ta, për me quderi në fund të dhe amanetin e tyre? Edhe gjithë mënë, dhe më thonë, kërë kemi humë, dishka jemi mënu mu akmarë edhe ma të e për. Dhe më thotë, moralin e kemi pas të fort që nuk këthejhem. Moralin e kemi pas ashtë fort që nuk këthejhem, sa që s'kishim mujtë mi u kundërvy asaj makineria, asaj teknike. Gjithsesi. Kalojmë të fotografia tjetër pas kësaj, shofim? Kjo është e fundit luftës. Këtu në Smolicë, kërë jemi këthyje, këtu është edhe një pjesë, këtu në pjesë marzve këtu, këta nuk janë ardhë, masë në janë mobilizu, një batalion e kemi morë në koshore o formu, por nuk ka mujtë me hi para se me përfundu lufta, në përfundim luftës ka një. Në mesin e ty në është aty edhe Gzim Ostrajani, jam unë para atine me bëret kuqe, po para atine me bëret kuqe dhe këta tjertë janë, dikush është i Mitrovicës, dikush është i Drenicës, dikush janë tjera, dikështu që edhe nuk ju di edhe jam në të shpejt. Kryesisht që kjo foto për shambull mirë, po mduket me mosh që ka pas edhe të dyzetat nëse nuk ga bëj kjo zëtriu këtu e të di. Sepse zakonisht kur shojmë fotografit luftës, shojmë shumë pak në një mosh më të mesme dhe kryesisht mosh e re, edhe ju këtu edhe të tjerët. Po, unë në këtë, aty kom qenë në 66-33 vjeqarë, këtu në këtë mosh. Ka pas ndoshta që për erë të parë edhe armën e kam pa në luftë? Po, ka tri që kanë pas, këtu nuk po shoqëtu, këtu nuk e më tojnë ma vjetër, po ka tjerë shumë tri. Po, pak të në shka kemi pas. Edhe në moshën e lejune kemi pas, në thonë ke pas edhe në moshën 18 vjetë në luftë, na 17 vjeqarë kemi të vranë në Smolicë. Më së flasë për Aradina i frasheri 14 vjeqë është ardhë dhe i ka kalu malet edhe plëti nga rkun me kësot. Në thotë edhe në moshë kanë nuk është e lejune mirë, po vullneti i edhe se keni kësy. Pas kësaj fotografie, kalojmë tek një rëfim tjetër. Po, edhe kjo është, na kemi ndru shumë uniforma, dhe në thëtë
98-shi edhe 99-shi dhej unë demobilizu, dhe më thonë, jo demobilizu, pej transformu, dhej pej të uqekesën të meke, dhe më thotë ka shku edhe viti, 99 krejtë unë e këmë pasë uniformen e uqekesë. Kjo ndimin është një uniform e Jugoslavisë, e blene, dhe më thonë, së kërë kanë pasë ata edhe na. Të e kemë bleja, na ka ardhë, ka molli zia se di ka ardhë, dhe më thotë kjo ble, unë e jo vishë e kom morë, kjo është gjatë dimnit, dhe më thotë jim dalë me një pozicion kështë vishë me bo. Dhe pasaj e keni vendosë emblemat? Fotografi, po. Këto uniforma vjenë, vishë uniform, po emblema, emblemat vendosën. Aha, emblemat vendosën, mirë. E kalojmë të fotografia tjetër. Zëvëndës komandant i brigadës 134 Bedri Shala, një dëshmi e kësaj periudhe, 24 shkurt 1999. Po, detyre rënd, ha? Po, është pej komandantit. Ky 053, në kupton numri ushtarëve që ishin aty, apo qka? Jo, numri këtyne libreza, është kanë shumë, po, librezave të udhëheqësve, se të liftë të ushtarëve në kone matë thjeshta, në kone dhe matë, vetëm një fletë, me një fotografi, me ushtarit, kjo kone e prarve. A është një përgjësi më shumë të marrësh poste drejtuese në luftë? Si kjo për shama, zëvëndës komandant? është përgjësi edhe në luftë nuk i fort konkurentë. Jo, nuk vrapon kush më sport, ha? Në luftë është ma ledë, nuk i fort konkurentë atër në poqë, po. Shumë interesantë, e fatë shumë bukur këtë, po. Do më thërë, ajë që merë është? Po, jemi konë si ekip të organizum të vendosën, kemi vepru mirë, atëherë ne je duhet me marë, se cili për neve ka mujtë me konë komandanti, zavendës komandanti, apo oficer tjetër, oficeri operativ, ose i komandanti batalionit, apo tishka tjetër, se cili për neve ka mujtë me konë, mirë po duhet mu bo një renditje, në shtri, dy vetë me konë, njoni duhet me konë komandanti, se të më thonë, jo me full dysh, po nja. Dhe në të të këtë jepet, kur nesa duhet moja pej një njërë, jo pej dyve a me vendos pej njënit apo pej tjetit. Të ka rulli i komandantit, dhe në të të neve komandantin, dhe në të atje në gjatë shtabit që e në konë lokal. Po dështimet i merë përsi për komandantin? Për gjitha, thashe i kemi marë përsi për gjithë se kemi kemë pjesë vetë në frantë, në vitë frantit, dhe në të gjithë kur kemi qenë pjesë, dhe në të kemi marë përsi për, dhe më thonë, edhe rezikun, edhe gjitha pasurit. E vërtet. Kujtimet bukra, drejtorë gjithësësi. E kemi një fotografi tjetër, shofim. Kjo është e vlavët, kjo është vlavë majri se une, është heret i fotografun, jo i plëtsun me uniform, do në tëtë vete me gjaketën e ka uniform, pjesën tjetër e ka robë civile, kapelen e ka të kynë mrapan, kjo është një armë mitrales 12.7 mm, u honi vendosën në Smëlic. Edhe mas luftë u honi që aty në Malë. Edhe pëso është sulmu Smëlica, u morë Smëlica, kjo u honi dhej mas luftë aty, mas në eken për cilë e kanë qunë në Maqedoni. Dhe kam beta? Në Maqedoni, jo, po në Preshev. Preshev, luftën, ma përpora në bo luftën në Preshev, mas në Maqedoni. Po gjatë zhvillime dhe të luftës, tisë bashku me vlaun, kuptohet, na thatë që keni qenë disa fmi, mirë po besoj që me rahu i nënës ka qeni vazhdushëm kur ju keni qenë të dytë në duftë. Kishit kontakte, bashkëbisedime, cilit kthehet në shpi, ta shofë se qëfar po ndodhë në familja, apo diqka në gjajshme, apo ja kishit këthyre shpinën dhe ishte atë dheu? Po, një periudhë i kemi pasë familjen në shpi. Në thotë kërë jemi mobilizu. Ishte i martuar edhe këtë vlau? Bo, jo, kjo është 10 vjetë, unë i më 66, kjo 76, 10 vjetë diferenci kemi bërë. Baba konë në Gjermani, pensioneri Gjermanisë, edhe babën e kemi për cilë, ka shkua nëjnej. Mas nëjnej nana, edhe gruja jeme, gruja vlau, me fmi. Ata mas do kohë, do në thonjë në konë Smëlica dhe shpia që e kemi pas, o konë shpi e ndërtune në vitet 70, do në thotë nuk ka pas plakat betonit, vesh me drun, 2-4 shë po me drun, edhe nuk kishim strehem. Mas do kohë i kom qu në bjeshk, e kom pas motre në bjeshk që nikot, në grun e vlavë të nanën e fmin e mi. Vetëm grun e kum nalë atje. Jo që e nalë për dishka për i shtatë zonë, edhe s'kisht siguri i me shku, dhe në thëtë dikun një i muja dishka ma mra pa ka lindë. Dhe i ka posë dhe kontrola dhe i të këtë që nuk është në regull dishka fëmija, mirë po mirë lindi. E kim su atë vajzën, lirijen. Po, fiksin.
Liria pas ka qenë. Liria është ajo, po që kalin luftë. Po, ajo kalin në luftë në Smolica, këta s'ko mujtë mi që u dëmë thonë kërë i kom që, familjen a nejnaj, edhe pse pej babës, dëmë thotë, ajo o konë njëfë si i Qakoj ish i Voslavijës, edhe ajo o konë përporan në ato vitet e arshme, dhe kanë ditë shakan teknike, shak ishim na, se shike shak ishim na, ishte e brënguësi, adin e falke, gjithkush, adin e kishte po, aq moral shem kishim, aq të vendosim ishim që mi mu përbol me ta, sa që sa si s'kish mo. Qaja vendim, do më thonë qaj moral i fort ka qenë që kemi vëpru. Me vlaun, do thotë mobilizimin kërë kemi bon një legale më sheft. Kë bashkë me një grupë tri tjerë, i angazhun, po jo hala i mobilizun, hala përmuar më atim, po në djeni po, me Astrid Jakupin në Shishman, aty kanë të gjemë Jakupi ka pas bazë më sheft përpora shumë kanë pas, na ato kemi vdoj, në ona djallë tajtës. Edhe Gazmen Dimirin për në sheshtë, edhe Gazmen Dimirin një pat, një shpime të janë konë Gazmen Dimirin, dy këta, Gazmen Dimirin është vranë burgu në Dëbrave, dhe nësot të janë konë për kontakt, këj ka pas kontakte para meje me ta. A Grënë Roma ka pas kontakte për mes dojes vetë, dojes Brahimit, dhe nësot atje, edhe Zeqiri. Dhe aty janë mobilisu. Une e Agroni kemi kontaktu bashkë në biseda se nuk o konë letë atër me full, tash mujna me full sa dush, pa atër nuk o konë letë me full për ushtrinë. Edhe kemi më rrinë, kur kemi më rrinë, na për me kontaktet, për me shkua nëjnë, e këtave që ishën konë t'u i dalë me i gjujtë e pinzgaverin e policisë që vike. Unë e kom vrejtë që nuk e kom një pushke, kisha një pushke në rëkërvet, edhe kur për pësë grungë, ku pushka e ka morë, atër e kom thirë këto. Po, edhe i kom në ata shpritë më s'na prishni, se veç përdoj me vazhdu. E pe aty të atër kemë vazhdu. Kur kemi shku me morë armatim në Shqipni, kemi shku në atë vjetrit, i kemi morë. Se edhe vlavja Grënë Ramë, së Ramë Ramë, me vlamë në Regjëregja, Bajrama Meti, këta e në konë një ekip tjetër. Edhe kur kemi shku na me morë armatim, na kemi pru dejte manelë se popoci, një pru, një pjesë, një farproni, një varrugë, aty e lejshim armatimin, se na nëzaj ke gati me nxezi, i vishim shpik. Ta shko ishin të nesrit, mbromjet, e mërshin, edhe ja për cjellëshin Shkelzen Haradina, do në të kanë pas diku rrëth hereqit, diku pori ka, ka një pjesë me vish një maton ku kone mjellë në kontaktin. Ta e kanë pasë, unës këmë pasë atë kontakt atje, këta e kanë pasë edhe shkojshin e përgjën, ne kemë pa bo një farë sërije, dhe nësat, na shko mere, këta shko për cjellë. Një farë loj urlidhëse në një farë forme. Kalojmë të fotografia tjetër. Kjo është shpija. Shpija Diego, e juaja? Shpija jonë, po shpija jonë që kemi banu. Masjo Diego, dhe nësat, Masjo Diego, kjo është. Kjo po është hyrje, është pa kolem dy kate. Kur digjet objekti, ambesin kujtime? Po, mbesin, po, akoma janë kujtime që shokon shpija, sa ndërtu, ndë në tatë me ndërtu një shpija tërë, po, plaku, baba, akon në Gjermanie, ka pënu, ndë në tatë, edhe pse na ka majtë shumë antarë të familje, dhe më thonë edhe ka ndërtu shpi, në ato shpi, në të thotë, unë këmë lindë me një shpi tjetër, ma vjetër, akon, kjo po ma nejna, ja denë, po, janë kujtimet edhe në ato gjetër, në që shokon e vjetër, që ashtu se në këta edhe ma tjetër, po. E kemi një fotografi tjetër, pash? Kjo është, po, Ismet Ameti, i pari Rama Sharadina, i unë edhe është i tre Azem Veseli, është i onë Space. Kjo kemi qenë vizita e parë, mas luftës, në të thotë, në familjen Jashari. Më thënë në tesha të uqë, këllës, endë të... Basarifat, të rifat jashore, e imi konë. Me pasë qëfar ndodhi atje. Kalojmë të fotografia tjetër? Kjo është në qytet, vareza qytetit në Gjaku, dhe të është trupi vlavët bashkë me 13 tjerë që janë vra me 29 mars në Qerret. Dhe të është kjo është bo... Mas jemi qiliru, dhe të jemi shku se këta i kanë grumbullu ku fomat edhe i kanë djegë. Jënë mënu më javështu krejtë gjurëm, po i kemi gjithë dhe të eshtrat e tyne, edhe jemi shku me një avtomjetë, me një teren shumë të thynë, po në luftë se ta është po që nuk shkanë kusha dje, ku jemi shku me i marë, e i ko marë bashkë me në shukë. Dhe pastaj u varrosën në një vartë përbashkët? Në një vartë përbashkët në qytetë. Dhe në të gjithë i kemi varrosë, atërës kemi mujtë me identifiku, ma vonë ka pasë mundësi për mes ADN-s, po tash jemi, dhe në të të nuk kemi dëshirë, kur njëm ju bua ADN, kemi dëshirë ashtë të më konë gjithë bashkët. Njëtë ndodhë tash edhe me destinimin e projektit të rrimë? Para 2-3 ditë, 3-4 dite që i bomë rivarimin, gjithë i kemi rivarrosë bashkë. Dhe në të gjithë janë adin kur njën nuk dëshiran me bondanë.
Se ashtu, do më thënë, ka qenë fati kërë. Bashkë janë kone dhe bashkë janë një fatë. Na i kemi morë atëherë dy arkivole, për mi morë mirë, për me një arkivole i kemi futë kajtesh në atë dhe. Drejtor, më trego, këto procedurat e rivarimit, si kur të rikthejnë në kohë, si kur të tajopi një emocion edhe më të vështirë, si kur duke, si kur pëndodhë sot. Dhe ju familje të dëshmorëve kaluat në për këto faza, herë pas herë. E kërë bun kë vërrem, atëherë po ka pas shumë pak antarë të familjeve që janë konë të largë. Ati në unë e kom marë pjesë edhe se di sa të tjerëve. Ashtë levizja e trupit, dënë tëtë pej varit, e me qënë vanë tjetër, nuk është e ledë, dënë tëtë edhe për ata këtu të na dhe organizimi nuk e di a ka pas angazhim sa duhet për me boni levizje, mirë për kryetari e boni, se pejt vitit 17 që jemë nësa, pejt 18 që jemë në asamble, dhe më thonë gjithë ka nda bugjet, për deri që tashë së bon, nuk u morë vendim për me i levizje, në konë vendosin e për vendet ndryshme. Këta kanë qenë në varezat qytetit, mirë për dëshmurëve ju ta kanë me pas një vend të për bashket, do të thotë kut janë bashkë është vani mirë, se do të thotë shkujnë delegacionet, të vizitat, të homazhet, dhe kur të bëhen. Se për ndryshe, ku janë në për vende tjera, nuk mund është me shku në për gjithë. E na si Gjakov, do më thonë, i kemi bo vuhën, na njësi tjera, në për teren i kemi kry heret, tash, na i kemi bë varezat dhe dëshmurëve në Smolit, e dyta herë që i bom, do më thonë që i renovum, se në konë i renovum, do më thonë për zdyti, kemi renun krejtë edhe i kemi maru për zdyti, mirë për në Gjakov, dheri tash, do më thonë, kryetari e ka bo një veprim të mirë, se na para do vjetë e kemi bo dhe gurë të melin në qabrat. Në qabrat, për më bo, pa aty dishka u konë një problem prënësura, që abo di jone, nuk jam i sigur. Nuk u drigu as një herë se cilë është problemin. Dishësura, që a konë edhe nuk janë bërë, kështu që tash u bo një vend i mirë, aty mund edhe levizet pak rruga, mund zëshënuat, ka mundësi që ka të dush, po kryesura ju ka nda një vend, janë rrëthu edhe është i mirë, aty di që ka nda edhe për veteran, të në thotë veteran të me konë ofër dëshmurëve. E kalujmë të fotografia tjetër, kemi një tjetër fotografi, tash kemi kaluar në trupën mbrojtëse, nëse nuk gaboja, po? Po, në trupën mbrojtëse të Kosovës, këtu jemi në komandën e trajnimit dhe doktrinës o konë atër në Prishtinë, se tash është në Frejizaj. Kemi qenë në objektin e fakultetit teknik, këtu është një ushtrim që bëhet, ushtrim së kur më konë në malë. Është në objekt të fakultetit, është, po është i bone... Uniforma në liri, edhe uniforma në luft, atje, si nata me ditën, a? Po fola o në liri, ta është sukur përgaditje që i ban njëri, ushtrimbe që i ban edhe dele ban një gjujtje në liri, do në thotë ti koncentruash edhe gjumë. Në luft s'ki ko më koncentru, do në thotë nëse ki, nuk ki, atë një siguri ku e ki cakun, nëse nuk she, edhe nëse nuk shi është i me ta, ose nëse gjuhë, nëse nuk vret vritesh, është e kontrat atë është nuk është e njajtë së kur në poqet, është në poqeve, pra një i qetë, një stabil. Sa do e shkur që ishte kjo periudha a trupës mbrojtësit Kosovës, nuk ishte që nuk ishte e zhurmshme për kohën në vetë, sa deri sa shkojtë e transformimi në FSK pastaj. Po, njëherë UÇK të MK edhe aty ishte një farloj zhurme pastaj. Kjo sohone pranushme për neve, dhe në thotë me kalu pe emisionit ushtarak në mision civil. Dhe në thotë pe emisionit ushtarak të uniformun, muhek me shku mision civil edhe me intervenue, edhe pse qytetarëve tu ju kishë rby. Mirë po, dëshira ahon që më konë ushtria për jarë, mirë po, na nuk vendosim, mi shteti vogël që vendosin tjerë. Po, edhe kemi kalu në këtë formë, njërë në tranzicion, po e përurët kemi kry përgaditje, dhe në thotë për udheqje, për lider, dhe më thonë në kanë ligjeru ushtarak të akademive të mira, dhe më thonë të Evropës e të Amerikës, dhe më thonë leta kemi shumë. Kishit nevoj për një përgaditje të tjilë, besoj? Sa do që tash ishte liri, duhej që ushtari me pas edhe një përgaditje tjetër, profesionale? Gjithmonë ka në nevoj përgaditje dhe gjithmonë bojnë freskime në përgaditje. Ta është bëzatë nuk ka mësim një herë e ki kryjë dhe s'kimi kryjë modë, në të gjithmonë ki mu fresku se dalin edhe teknikat e reja, në të që duhet më mësu me to, mirë po edhe gjatë ushtrimeve gjithmonë mësën. Në të kjo është i bojnë përgaditje për me dalë në teren. Ta është kur e bën një ushtrim pushur, në ta këto e kemi bojnë objekt ushtim shtaburë, që është vepran, edhe këtu e bëjshim me onë të kompjuterit, dhe në thate e njësëshim tekniken, kur shkajke, nuk shkajke teknika, që është dënë ti me kompjuter, po me kuën, që është rruga, adin këtu kërë e ushtrajshim, në më thonë, na
kur u lëpke, qysh po veprojmë, a piquajmë teknikën e duhur më kur, a shanga duhet, a jemi ka qujmë ato duhen, e jepshin situatën, ose jepshin edhe një situatë tjetër, ose jepshin do më thonë kështë... Në situata të kësaj natyre, fizikisht që ndronin mirë të përgatitur ushtarët të TMK-s? Po, janë mirë. Tu, unë jam me shefi shtabit brigades jam konë, a janë nejnej ofër me nga krahu gjatë të shkon shefi personelit, kënejnë e kone i operatives, e kështu tjertë, i komunikimit, e kështu më radhin konë. Pa, ishte. Kalojmë të fotografia tjetër, një përvoj interesante besoj kjo e të më kjo, kës. Kjo që shkoj po? Është që fulla është shtabi, për shembull shtabi brigadet. Shtabi brigadet e përgatit gjithë shka, komandonti e vurnin, ti kimi a përgatit e komandontit, a i komandonti kam e vepru. Po, mirë po tashtit komandonti, vishë e jabe situatën, vjen situata shka është, ti kimi përgatit, sigur si fulla shefi shtabit e lype i personelit, sa ka personel, sa ka ushtarë. E pej informimit, që është gjendja, informimi. Atërm jen operacioni, që është ka më zhvillu operacioni, vjen katërshja logistika, që a ka në logistikë, pensja, maradonit civilo-shtarake, gjarshja, komunikimi, se duhet më komuniku, këtu e në të përgadit, në kur t'i përgadit, këtu e jaqesim komandantit përporan që kjo gjendja e të vepra, ose më zvepra. Tash është kjo misioni i ditëve të sotme, misioni Forcës Sigurisë po. Kosovës, që e duam të gjithë edhe krenohemi, kushohim parakalimet FCK-s në përqendrat të ndryshme të Kosovës. E ndronit një uniform të tillë kur ishit ushtar në luftë? Po, po e kemë ndru. E kjo është komanda e forcave të kthyer në Prishtinë. Do të thotë atje unë kam qenë, kjo është departamenti i personelit. Pa. Burime njërzore, që me thonë, të unë departamenti i personelit, se o shkon komanda forcave të kësërë, dhe në thotë, ministria, se tash kanë ndryshu, tash o bo shtabi përgjeshëm, atër s'ka pas shtab përgjeshëm, dhe me thonë, o konë përveç e ministris, o konë edhe shtabi komanda forcave të kësërë. Dhe këto misionet ndërkomtare, sa ndikoshin në këto strategjite e juaja, aso kohë? Misionet? Po, po misionet ndërkomtarve, sa... Po, po na bashkë për piqëshit sa merrnin mendimet e juja, sa kishit hapësirë ju në raport me hapësirën që e kishin ata, se ne e dim deri te transformimi plot i FSK-s se si ka kaluar, domethënë trupa mbrojtëse. Po, neve përgatitjet ne ka bë Garda e Ajovës. Po. Garda e Ajovës, Garda Kombëtare e Ajovës, ajo është një shtet thuja paraqesisht sa Kosova. Shteti i Ajovës, ata e kanë bë përgatitjet. Dhe në tëtë përgatitit i kanë bu Amerikant është politika, ajo që vendosë ku me kalu, është ka me kalu, dhe në tëtë është Zotë Eradin, ajo që kam rrinë për me shti, dhe më thonë, me kalu në ushtri. Por Zotë Eradin, ajo se dhe më thonë, o kon problemet. Problem. E kalujmë të fotografia tjetër, shofim një tjetër fotografi kujet. Kjo është gjatë të me këtë, dhe në tëtë kjo është ma e hershme, ushtrim fushur, kjo është një helikopter francez, në dhe në kemi shku me bo fotografin me ta, nuk kemi operu na me helikopter, nuk kemi shku, do më thonë nuk kemi transportu, po këta janë ardhë ku kemi pas ushtrim. Kishit bashkëpunime me ushtrit e forcave që ndodheshin në Kosovë, me të gjitha, do më thonë, na jemi të ngritur për ushtris natës. Ne jemi të përgatitur, ne jemi të ngritur në ushtrisë NATO, veç kush s'ka ditë ose s'ka dashur me marr se kemi marr një rishon. Kjo është e mira, e këtij rrugtimi besoj. Ose kem mujt me marr, ose kem ditë me marr, ose s'kem dashur me marr, se do të thotë kemi pas një rishon prej këtyre. Ka pas mesin e atyre që thonë s'dua me marr? Jo, atë tash veç për shembull ka pas njerëz pak më aktiva e pak më pasiva, do të thotë ata që kanë dashur me marr një rishon më shumë më aktiva, po mbas ndaj dikur gjatë të me kësë kënë si tranzicion nuk është lypë fort, a gjatë fëse kësë dhe më thonë është edhe vlerësimet bëhen. Këtë bëhen vlerësimet për avancim, atër është problemi që lypin me pas edhe trajnime, përgatitje, ta është ta lypin radhen për me i kryu ato përgatitje. Dhe më thonë nuk është vishë faza rekrutimse, është do ashtë pasaj edhe faza tjera. Vazhdimisht punojnë, dhe më thonë vazhdimisht ka freskime, tash lypin vetë se jam pjesë, jam kënë dhejnë 2016 dhe i sa jam pensionu, ta lypin me shku për me i kryon do trajnime me shkallë që shkojnë, do me thonë shkallë, për me pasë kërë je vakti kuha për mu avancu në gradë, dhe në thotë nëse nuk e ka, nuk e lejojnë, i kanë bëhë do kushte.
janë mirë dhe dhe Interesante. E, kemi një tjetër fotografi, edhe kjo është prapë kemi dalë të TMK-ja, po? Po, edhe kjo ma ershme, nga jona jam bidyti, kjo është komanda e zonës tretë, trupa mbrojtëse të Kosovës. E më tregova këtë raportin e popullit me qytetarët të rëndomt, kur ju shinin në uniform. Te TFSK-ja më vonë, kuptohet në vitet e vonshme, mirë po te TMK-ja. Sikur ishte një farloj emocioni kur shinim në rrugë një ushtar të TMK-s. Sepse UÇK-ja kishte atë transformimin pas lirisë ishte për të gjithë. UÇK-ja u kohën shkurt, adin pa. Edhe dheri sa, dhe në thatë dhej me 19 shtatorë nuk janë edhe janë këthyllë familjet e njerëzit e ko paskohë në atërështë, ka qenë po, një periudhe rikoperimit të së cilës po, familje. Po, pak kemi pas, ma pak kontakte atër pjesë, djegu në njerëzit të ndërtu qarkullime, s'ka pas transport, s'ki pas ku me ble kur gjonë, në qarëshit vogël, mas por e ki pas shqirë që ndër gjona elementare që janë kjetë dhe esenciale që janë. Kabanis, që aty ne nashko ishim e mërshim furnizime, se këshim shumë ushtarë në Kukës, ose në Krumë, ose se edhe në Bajram Sërës kështë ka në vdovke. O kuan masa nejnej, nuk i kemi pas fort kontaktin, kemi pas edhe po me popull, po jo shumë, edhe gjatë të me kësë atër po, se o plëcu, po ushtarakun e prejsin mirë, që s'ko ne vlerësuim. E vlerësuim si popull, po e nderuim si uniform, me shku dikon lokal apo diçka rallë, bjen me pagu se s'lojnë, me gjithse edhe së mirë me shku na si uniform, mirë po e respektuin, të nëzat, e nderuim. Mirë. Kemi fotografin tjetër të radhës, mbaroi koha e uniformës, erdhi koha. Hajde shofim çka sjell politika. Po. Kjo është 2018-a. Po. Do të thonë seancë solemne për ditën e pavarësisë, domethënë 7 maj të shkurtit, që u bën. Po. Shpallja e pavarësisë. Këtu mas seancës solemne, seanca shkurt, fjala e kryetarit e fjala e kryekuvendarit ku shkon atëherë dhe mana i kemi dal një koktej, kjo është objekti i jo që tash ku jemi dal, po objekti komunës. A ku ka qenë, tash ku është mas me këtu jemi të kombinuar, do të jo të krejt një parti edhe tjerve këtu të kombinuar. Dhe nga aty filloj rrugtimi jotë në për digastere. Po, në 2017 jam angazhuar edhe jam përzjedhë, më kanë japë votë edhe jam përzjedhë. Po, unë jam poni angazhuar në politikë edhe pe i vitë në 90, apo atër jam vonë ledeke. Do të thotë në politikën lokale atje. Po, gjithë jam marrë me angazhim të qytetarëve, do më thonë në fshatë. Dëshirëm të po, a e prite, si e priti familja? Ishim sumet pa në uniformë, edhe pozitën të MK, edhe në FSK, pozitë që të nishin edhe fëmijët ashtu me uniformë prej luftës, dhe tash trap, ajde shkojmë kom një post zyrtar. Erdhë koha se uniforma do të thotë ka pensionin më herët, edhe erdhë koha të vjen, do të thotë vjen vendimi edhe ki më shku në shtëpi. Do të thotë nuk është ti e braktisë, por vetëm për shkak të moshës. Jo, pensionova, po pensionova. Erdhë koha, do të thotë na 35 vjeç apo më shumë nëse nuk gaboj. Është në dy kategori me 50 edhe me 55, në vjeçë edhe në vjeçë. Po. Edhe kur erdh koha më pensionuam, po thoin Prishtinë hajt fol çka kemi na fol. Në komandë të vërtat toksore që aty jenë pensionuar, po s'kom prungë fotografit aty. Thash, deri në 65 kisha najtë, po lërë këshomë. Se mendi si më ka presë me dalë në pension, se pej gjakove më arë, thonë, kom banu, edhe banim, kom batë Prishtinë, nuk kom najtë, jam bukur lokalist, jam. Kom najtë në vendemin, në pëlqen, po. Edhe me qarkullu, nisu në 6 me nxezit në shpi, delë hypë në bus këtu në 6:40, shko për Prishtinë, rrugë të ju prisht, ju ndrejqë, edhe kur më rrinshim në 8, delshim në ora 4, e aty u dofë kemi prit busin në ala, ata tjerë delshin shkëshin, së kur mi pa, ka shkojnë në përbanesa, në përshpija në Prishtin, në ala, pa unis për reportit edhe 2 orë rrugë, mas në i dimen, mas në i punimet, gjithë ta pjesë të, dhe më thonë, ansurët rrugës kërësore, si janë punu në qëto rrugë kërësore, Gjakovë Prishtin, i kemi kalu. Mana i prishura e shku gjithë ka i në lodhë shumë, të ashtë veç për qëtë lodhë e sësa për uniform dhe në qarët e pensë kësha najtë, se gjatë pjesës të FSK-s, dhe në thotë unë jem konë në është zyrë e rekrutimit, dhe në thotë komponu në mbërimi njërzorë e rekrutimin e trive, dhe në thotë jem morë me tri. Dhe në thotë krejtë pak në karave që e kom pasë uniform e në trupë, se krejtë pak në karave me detyra ushtarave.
Po, vetëm gjatë pjesës kur ke qenë në uniform I angazhuar aty, s'është dashur të përmendet në asnjë moment politika, a? Jo. ti do duhej të filloje nga zero, ja? Po, edhe kur I mërëshim të rritë, kur I mërëshim e kanë pas në aplikacion aty, do në thëtë edhe nësi jenë politik, dush me dhënë dërheqje për mu angazhuar, dhe është mirë shumë. A doli më mirë kjo transformimi jotë? E pranove mirë? Po. Po, distancë, më një kohë ku vëm najtë nuk e disha se I angazhu, nuk e disha edhe mune edhe pa ta vendosë mu angazhu dishka jo me hi një punë, me bo punë mo më rarë se ne e kem një penzion mirë, me thonë të mirë, adin se nuk ka leviz, pe I si jemi dalë s'ka leviz, po e kemi me 70% neto pagës, ose me 60% brutës. Edhe gudoni ta merë një edhe këtë datë të dyja, ta? Do më thonë pension të dy fesh mund të mështë. Edhe ki drejtën e punës, po nuk ki drejtë mo me morë pension, masanej, ku ti bëjt 65, se ki drejtë punës, po mo nuk ki në mesin e pension, e ki drejtë me zgjellë cilin. Natyrisht, ti du dhe zgjellë sa tjetërin. Masi ta mërë shte o Penzionet tjera se ka pas ka dhe probleme këta të invalidit, mes të invalidit e të fesekes, po ajo është invalidit nuk është penzion, po është problemi luftës. Aty kemi pas dhe probleme se auditimi kërë e këshyrëshin pse dy penzionet, por nuk jenë dy penzionet, po njoni është probleme tjetër është penzion. Kemi pas në kanë nalë do ku, në erë, po në kanë shu prapë. Mirë drejtor, kalojmë të fotografia tjetër, Tapë kemi dalë të familja, të fëmijët... Po, kjo është shpejt mas luftës, të më thëtë se përshia dhe një mosha, edhe fëmijët matë vegjel, po. Ajo vogla është që kalin në luftë, të më thëtë e kemi edhe një djallë, a I nuk është tunë. Dhe më thonë, kjo është para datës 2007, a është 2006, po. Në tregoj drejtor, kur kuptove në luftë që t'lindi vajzë, A thet ishtë të kishtë të qenë djala jo? Jo, nuk e këmë që menën, heq. Nuk e këmë që menën dhe tje problemi jo konë tash për shemull gruja në shpe, në spital jo me shku e me linë tash. Kjo është një ngarkes, adi një ngarkes shumë, mirë po për fat nuk poti problem. Linë di fëmija kërër doktore e kontrolaj, tha fëmija o mirë, nana o mirë, tha edhe mura që ova prapë molit, se rrugëve të molit, me kerë shkova, mura edhe me kerë që një farë qëllirimi, pa atër kësha qërësha qysh mi për cilë, mi hek pëj luftë, qysh mi quë në mi qitë qipnimi bashku me familjen. Arritë? Arritë me edhe? Ishte problem se se cilën herë dhe më thonë shkoj ke ty ju ngushtu të rejni edhe ty ju mbëllu ma shumë këta shkijet. Karshif shatit që shkojshim Ka popoci, në mes shishmonit e popoc, për popoc, dhe më thonë ishë problem mo. Tash me beben, me shku kjo mundet, kishë mujtë edhe me qajtë, edhe me unizoni, edhe me shku, se dish edhe ku ka, se I kishin bjullë. Me shku ka biesh ka ishë lërgë, ka biesh ka unikë, shka ishin, po ishë lërgë. Me bev të vogël, me një shok të lutët, I strafaslanë, në kisha full ma herë, të në të dhe du me që I të vojtë, në akona I teren ka deva, tha po. Në teren, po, ka deva aty shumë më afer. Mirë po, kur ertë koha, na si ofanziv, na zhvendësen. Si ofanziv edhe nuk dullem vish na, po dullem edhe tjerë. Do në të të lëtë, shkum, kemi më rinjë, do më thonë, është dalë drita, ku jemi konë në kufin, pa kalu kufinin, se jemi njësë shumë vojnë. Këtu është në muzeun në Kruj. E kemi bo gjatë pëshimeve të verës dhe më thonë pej plajit kemi shku e kemi bo këtë fotografi. Shofim nëse kemi ndo një fotografi tjetër, sepse jemi drejt fundit, edhe këtu me familje, shumë bukur, gjithmonë në tash të shëndetshme ta keni familjen. Kalojmë të fotografia tjetër, nëse ka atë shofim, regjia na konfirmon që familja, zgjodhe të mbyllnit me familjen, me idenë se aty është streha, ku vinë momentet bukra, ndihesh I plotësuar me të arriturat e fëmijëve tuaj? Po, thuja njeri gjithë kërkan. Të arritur janë martuar. Po, njeri gjithë kërkan, po, dy të partë janë të martuar, dhe në të djali, ka qeni punësun këtu, po, iku, shkaj, në Gjermani është, po, O martu edhe bashkë me grunë dytë punojnë në Gjermani.
po, edhe Liria u shku në Gjermani, do të thotë edhe kjo. Ka qenë një vajzë e jashtëzakonshme. E parë është e martu në këtu, jo me kënaqen që ashtu, se po kom qefë me kohën dikosh këtu, edhe ka edhe një fëmijë të vogël, më nxjesh presin me shku, me marrë, me vë. Ke një raport? Tash jemi, po mirë shumë, edhe tash jemi vesh me djalin e vogël, do të thotë qatë mas luftës që e patëm. Edhe ky mos për asis me ika po më naj? Po lyp kushte, tash po thotë si jo, po lyp kushte, po hece plëtse, asit po vahil e najmër kushtet edhe. Kjo është prejnëta, sepse kanë artë prindrit në një moment që edhe i plëtsojnë kushtet dhe prap migrimi nuk e ndalojnë. Zdi, une kërës kom pasi e më shku dikon, une gjithë këta. Aty ku jeni ullë sot ju, një nga misafirët e këti emisioni pa ti thënë, ky gjurbeti s'po na lën me u kënaqsh me një pambes, a lërë më me fëmijë. Do të thënë, kemi ardhur në një moment kur tash flasim për jetën e kaluar, për sukseset, po i duan edhe një patëmbesat. E këtë po ju mungoj, besoj që edhe juve. Po i dojmë shumë, valla, edhe të motrave i kemi marrë shumë në shpejt, do të thonë fëmijë, ju mbershim. Kishim qef me në ardhë, kështu, po gjithë i dojnë, po unë po foli për vetit dhe gjithë i vëjnë. Drejtor, faleminderit shumë për këto rrëfime kaq të bukura edhe faleminderit që e keni në kujtesë kaq shumë se cilin moment asaj periudhe edhe jeni i veçantë në mënyrën se si keni ecur nga një profil profesional në një tjetër dhe sot natyrisht jeni udhëheqës e një digasteri që punën tuaj e përcjellim në baza ditore. Uroj më të mirat për ju, për shëndetin, për familjen dhe gjithçka që keni pas jush. Faleminderit edhe juve. Ndami këtu bashkë, kemi ndjekur së bashku rrëfime interesante të Zotit Haxhi Seidiu. Vazhdoni të jeni me ne, mirëmbeçi dhe takohemi të martën e radhë.